Mon train de vlaiser. Gjatë këtyre ditëve të Pashkës, le të gëzojmë lirin nga çdo formë frike, duke e theluar besimin dhe dashurin ton për Krishtin, që mund t'i vdekjen, Zotin e jetëson. Për më tepër, le t'u bëjmë të ditur edhe motrave e vlezërve tane të frikëzuar, se Krishti me të vërtet unë gjallë.